Mirëmbrëma, të dashur shikues, nga stadiumi Fadil Vokrri në Prishtinë, ku sonte zhvillohet akti vendimtar i raundit të dytë kualifikues të UEFA Conference League mes kampionit të Kosovës, Dritës, dhe kampionit të Maltës. Qendër sulmuesi duhet të nis ndeshja për pak sekonda dhe nis këtu në Prishtinë. Me topin e parë luajnë kampionët e Kosovës, Drita. Në rimarr topin, mjaft mirë Vesel Limaj, një lojtar që është startues te skuadra e Dritës, ndërkohë një gjuajtje edhe ka devijim. Për një çast u largua rreziku, por jo dhe tani nga distanca gjuajtja e rrezikshme pati devijim dhe Maloku Pong e mban topin. Në fakt është Varela, Bong i afrohet nga dal, tani ka topin Bong, e kthen atë, mundësia, por gjuajtja. Lojës mjaft. Shohim nëse do të ketë ndonjë ndryshim te loja e skuadrës sonë në pjesën e dytë, ndërkohë Bong lirohet, e mban edhe më tutje topin, gjuajtja dhe 1-0. Goli bukur. Çfarë goli bukur se. Paul Bong me këtë gol fantastik. Aspekt të fort kur luan jashtë shtëpisë, në 10 ndeshje nga 20 të fundit nuk ka pranuar fare gol. Të shohim ndërkohë këtë dalje nga Berman, edhe më tutje dhe u mundua si ta kalonte edhe tani Dervishagić, i cili luan me të majtën, e kërkon gjuajtjen shpeshherë, tani ka pasuar mirë te Gudel, një kombinim i Ballkanasve, Dervishagić dhe Gudel, e kthen topin prapa, Gudel, goditja dhe përfundon. Tani Mbong, Varela, goditja dhe e pret gjuajtjen e tij. Jashari, bukur e ka kaluar kundërshtarin, Jashari avancon, e mban topin, e kalon edhe lojtarin e dytë, topin në zonë, goditja tani nga Krasniqi dhe përfundon në duart e portierit, por ishte aksioni më i zona e Dervishagiqit, shej më i shpejt ka reaguar tani Dabiqaj, Ovuka i freskët, vazhdimisht po shkojnë aksionet e Ovuka, tani Dabiqaj duhet ta provojë gjuajtjen, nuk e arriti, por tani goditja nga Arbmana. Lirë në krahun e djathtë, topi është për Bytyqin, tani Beten, është afër aty dhe Krasniqi, topi i rrezikshëm, ndërkohë Krasniqi gjuajtja dhe jashtë ka përfunduar. Tani Besnik Krasniqi mundohet që ta çojë skuadrën përpara, ka pasuar te Ovuka. Ovuka vazhdon me topin, e vazhdon avancimin. Edhe më tutje me këtë dribling, Ovuka, Ovuka bukur, goditja 1-1. Barazon Pëllumbi, 1-1 Drita, një gol që e prodhojnë mbrojtësit Ovuka dhe Pëllumbi. Një gëzim i papërshkrueshëm për gjilanasit dhe duhej të vinte ky gol. Cili deri në inkuadrimin e Ron Brojës ishte kapiteni i Dritës, derisa tani veterani do të vazhdojë ta jap kontributin e tij nga roli i mbrojtësit të djathtë, një top në zonë, 2-1 menjëherë për Dritën. Avancon tani Drita, Arb Mana ishte aty. Tjetër aksion që vjen nga krahu i majtë nga Ovuka dhe që në rastin e parë në vazhdime realizon Drita. Këtë lojtar, i cili është ende i ri dhe vlerësohet mbi 500.000 euro në treg nga faqja e specializuar Transfermarkt. Pikërisht Ovuka me gjuajtjen e fortë. Një predhë ishte. Ovuka me depërtimin e shtyen topin edhe më tutje. Ovuka në zonë, është Armanaj. Topi për Beten, gjuajtja. Rast për Dritën. Këtu përfundon ndeshja. Fiton skuadra e Dritës me rezultatin 2-1 pas vazhdimeve dhe një gëzim i papërshkrueshëm për këtë fitore ku njëri ndër lojtarët kryesorë të Dritës, ndoshta kryesori, ishte Ovuka.